Banorët e kompleksit Jedas në Durrës protestuan në lidhje me vonesat e punimeve për riparimin e dëmeve të shkaktuara nga tërmeti 26 nëntorit 2019. Fondi i përcaktuar për riparimin e pallatit me sipërfaqe totale 32.000 metra katror është 247 milion lekë të reja. Sipas dokumenteve të tenderit, afati i punimeve për riforcimin e këtij pallati ishte 20 dhjetori 2021-shit, por tani nuk ka një afat të ri se kur të paktën 280 familjet do të rikthehen në banesat e tyre. Nuk po gjem as me vend të drejtën, edhe kështu që kemi ngel rrugëve, plaçkët i kemi çu ca ne ca këte, nuk të, me fjalë nuk po gjem zgjidhje. Nuk di. Donë se përgjegjësinë e merr komuna, bashkia, por që këtu kanë dalë jashtë përgjegjësisë. Edhe komuna, edhe firma nuk japin një afat kohor. U bën 3 vjet që punimet janë shumë të ngadalta dhe si përfundim e pson familjari. Këtu jemi gati 300 familje. Banorët akuzojnë firmën se ka kryer vetëm një pjesë të riparimit të dëmeve, ndërkohë që një pjesë e apartamenteve nuk janë rikonstruktuar. Mos e shikoni kështu nga jashtë që fasada është e bukur e përfunduar, ndërsa nga brenda nuk është bër asnjë lloj punimi. Janë punime shumë elementare që janë bërë. Situata, siç e shikoni, mund të zgjasë edhe 6 muaj, edhe 1 vit. Ne si banorë kërkojmë që punimet vazhdojnë, se kështu nga fasada duket sikur ky pallat ka ecur shumë, por realisht nuk është se ka ecur, se po të futesh mrena, ashensorët janë pa çmontu, shumë kate, shkallët janë pa bërë, ka betone për të hudhë që duhet hiqen ashensorët që të bëhet. Fuqia punëtore është shumë e ulët. Thjesht ne dum, na bashkia dum i afat kur do hym. Banorët e këtij pallati kërkuan përgjigje nga institucionet në lidhje me afatet e rikthimit në apartamentet e tyre.